Perdón. ¿Eres de mar? Po, sa më lodhë sot. Jam shumë emocionuar në fakt se folëm me të klasës për mbrëmjen e maturës. Ç'kemi bën? Lea tha se do e gjep këtë fustanin e saj, po unë nuk e di a ta blejmë apo ta marrim me qerat dimin, si thua. Çfarë mature? Ç'është budallëk? Ti e ke mbaruar shkollën. Je vajzë rritur, plus që edhe babi nuk të lejon. Ma, është një fest edhe të gjithë do shkojnë. Ti fluturon, nuk e di ku je. Edhe motra nuk ka shkuar. Ti nuk e bën mirë se ajo. Dëgjoj, deri atëherë unë do të kem bërë vetë paratë si për festën ashtu edhe për universitetin. Se çfarë në fakt fola me Norën dhe do punoj si ajo ndihmëse te rrobaqepësia. Deri atëherë të kam kthyer dy fishin. Çfarë shkolle po thua moj vajz? Ti e ke mbaruar këtë punë? Apo edhe të fillojnë të flasin lart e poshtë nëpër komshin? Aman, mos e përmend më këtë muhabetin e shkollës. Lutem. Seriozisht do të shkatrosh çdo ndërtimin? Të shkosh në shkollë të lartë nuk ka asgjë të keqe dhe gjithë fshatet e mia do të shkojnë atje. Plus që unë dua të jem vetë zonja e vetes. Unë dua më të mirën për ty. Mami di gjithçka. Plus që nuk dua që ti të humbasësh kohën kot lart e poshtë dhe të përflitesh. Pse fjalët e botës pas kanë më shumë rëndësi për ty se sa unë? Ju ndigjova me vëmendje. Po ti ishe djalë edhe ndoshta. Nuk do rri unë pas të e dhe sa të marrë shkollën, vajzë. Këtë gjë e di unë, tani qohu dhe ndimuje mamin të shtroj drejkën. Besa! Si ke qenë? Timi, si e? Mirë po ty. Po mirë. Moj, qa vendose për fustanin, si erdi dita? Gjolea, se nuk kam shumë ka, unë nuk vinë maturë. Si? Qa thumi? Në fakt, as provimet nuk mu deshën për gjë se nuk mu lënë të shkojnë në shkollë të lartë. Po tallësh, po folë moj, ju nuk jeni keq as nga lekët, nga doli kjo. Nese, nese, se diskutemi ditë tjetër, po i kjo në pafshëm. Okej, okej, zë gjithë, pa me. Mirë se jemi. Unë jam sot këtu për Besën. Kam ardhur sepse dua të la një borxh të vjetër. Kam qenë në moshën e Besës, në pozitat e Besës, kur mësuesja ime erdhi në shtëpinë time dhe foli gjatë me prindrit e mi. Foli për aftësitë e mia, për besimin që kishte tek unë. Dhe unë munda që të jem në shkollë, dhe unë munda të shkollohem. Mësuesja ime tha se unë duhet ndryshoja, që të mundesha të ndryshoja jetë të tjera. Dhe Besa sot duhet ndihmuar. Unë kam besim të plot tek ajo. Besimi më mbajti mua në këmbë, besimi do të mbaj Besën, jo dyshimi. E di se është e vështirë të përballesh me fjalët e njerëzve, e di se ato janë të lodhshme për ju, por në fund fundit çfarë është ajo që vlen më tepër? Vlen ardhmja e vajzës suaj. Sepse e mira sjell të mirën, ndryshimi sjell ndryshimin. Edhe dora duhet mbaj dorën, dhe ne këtë dorën e Besës duhet ta mbajmë sot së bashku. Sepse kjo është dora që do të tundi djepin, kjo është dora që do të cilin ndryshimin. Besa do të ndërtoj një familje të shëndetshme nesër. Ajo e meriton shkollimin, e meriton të jetë aty ku janë aftësitë e saj. E di që është sakrificë, po e them edhe njëherë. Por ardhmja e vajzës vlen shumë më tepër, sepse ajo që humb, apo ajo që fiton në fund fundit është vajza juaj. Ju lutem, shkollojeni vajzën. Unë e njoh nga afër, e njoh vlerën e saj, e njoh aftësitë e saj dhe kam shumë besim. Ju keni edukuar një fëmijë të mrekullueshëm. Faleminderit nga ana juaj. Tani unë eci me këmbët e mia. Të qenit femër apo mashkull nuk duhet të jetë faktor favorizues apo privues. Çdo qenie njerëzore është e denjë për respekt, dinjitet dhe mundësi.
Shkollimi është një mundësi e mrekullueshme për të njohur veten, potencialin dhe për të kontribuar në përmirësimin e shoqërisë. Vajzat tuaja.